Njohës të rethanave politike dhe të sigurisë marrin me mosbesim njoftimet qeveritare mbi ngjarjet në Kumanov. Hysni Shaqiri vlerëson se ndërhyrja e forcave policore në Kumanov paraqiste rrezik të lartë për banorët për shkak të dëmtësisë së popullatës në atë lagje. Zoti Shaqiri thot se politikanët e papërgjegjshëm, sidomos ata shqiptar, kanë bërë që popullata jo vetëm e kësaj zone të jetë në një pozitë të mjerueshme. Se deri tash nuk kanë arrit të morin përgjegjësinë dhe nuk janë tregu të ndërgjegjshëm për fenomene të ndryshme dhe procese të cilat kanë degradu në skajshmëri pozitën e shqiptarëve. Shqiptarët në Maqedoni janë faktor shumë i rëndësishëm për proceset në kuadër të gjithë çështjes kombëtare. Zoti Shaqiri, i cili ka qenë deputet dhe nënkryetar i Parlamentit të Maqedonisë, pjesëtar i ish ushtrisë çlirimtare kombëtare dhe vjen nga zona e Kumanovës, vlerëson se politika e këtij lloji drejtuar nga ky pushtet dhe kryeministri Nikola Gruevski e çojnë vendin drejt shkatërrimit. Në Kumanov me 90 maj është demonstruar forca me gjithë arsenalin ushtar policor që e ka poseduar Maqedonia. Është demolu gjithë pasuria dhe shtëpitë e banorëve të asajone, aty është demonstruar një forcë e paparë. Dhe në këtë drejtim shqiptarët duhet të jenë të organizuar politikisht dhe të lënë gjitha interesat personale se nuk ka vend për të bërë politikë, për të marrin përgjegjësinë dhe të uprin proceseve për të ndihmuar popullin për me dalë nga kjo krizë e cila është më shumë se 10 vite që mbretëron te shqiptarët. Ai mendon se shqiptarët nuk kanë nevojë as interes për ndonjë konflikt të armatosur dhe skëndemi Tirana e Prishtina është dashur të jenë të vëmendshme dhe të reagojnë me kohë, duke pasur parasysh këtu një numër rastesh kur shqiptarët e Maqedonisë janë paraqitur si viktima, thot analisti, duke shtuar se një rol proaktiv i qendrave shqiptare ndikon në fqinjësinë e mirë, qëndrueshmërinë dhe paqen në rajon. Por fatkesia është se këtu është dashur një intervenim apo një ndërhyrje politike nga shqiptarët, ku dashka liu dhe gjithë të tjertë me shku me bisedu me ato njërës dhe mos me leju që të psoja e popullat e lagjes së trimave në Kumanov, si që ka psu dhe ka përjetu traumat pa parashikushme. A i mendon se shqiptarët e Maqedonisë janë të diskriminuar edhe për shkak të statusit juridik kushtetues të tyre në këtë vend.